Ndryshimet e legjislacionit që u japin mundësi qytetarëve të kryejnë legalizimet e apartamenteve duke aplikuar vetë pa planinë ndërtuesve të pallateve. Ka rritur numrin e familjarëve që kanë aplikuar pranë lojëznit në Durrës. Në vetëm një javë numërohen 50 vetë deklarime për hipotekën nga kjo kategori, sqaron kreu i zyrës së lojëznit në qytetin Bregdetar Flamur Gjuzi. Do të zgjidhet edhe të gjithëve pallateve që për arsye të ndryshme pronarët, siç mund të jenë firma të falimentuar, pronarët ndërtues që kanë ndërtuar pallatin por janë larguar jashtë vendit dhe i kanë lënë në veshje të fatit që është hapur procesi vetë deklarimit për këto qytetarë me qëllim që të jetë zgjidhur përfundimtarë dhe këtyre objekteve që tashmë janë bërë gangren. Problem për këtë proces në Durrës mbetet zona bërë arkeologjike. Presin të legalizohen 10.000 ndërtime pa leje. Janë rreth 10.000 ndërtime informale dhe janë qytetarët më të interesuar për të përfunduar procesin e legalizimit. Besojmë që ne kemi marrë gjithë iniciativën në bashkëpunim me detyrimin e përgjithshme për pasur një bashkëpunim akoma më të mirë me Agjencinë e Shërbimit Arkeologjik, e cila ndoshta nuk e di, kam thënë shumë herë për mungesë burimi njerëzore, apo nuk e di për çfarë tjetër, akoma nuk po e përgjigjë ritmet tona. Dhe siç dihet, janë qytetarët ato që po e vuajnë këtë problem. Zona informale në qytetin Bregdetar njihet dhe kodra e Durrësit, ku qytetarët nuk janë paraqitur ende për të legalizuar objektet.